U përfol se ka qenë e martuar me një italian, e Glaceno reagon pas gjithë këtyre lajmeve. Aktori e Glaceno komentua mbi jetën e saj personale tek se ishte pjesë e Big Brother VIP, në përmjet shumë lajmeve që qarkullon në rjet, ishte se ish banorja ka qenë e martuar me një shtetas italian. Për këtë e ka folur sigurisht një intervist për Fix Fare, aktori e tha si lidhja me italianin është e kohërave të rinis duke të reguar se tashmë nuk ka marrëdhënie personale në fjalë. Italiani ish një në rini, qunë. Nuk a qënë Carlo, tani jam hedhur në Bulgari, ka thënë ajo. Në Dragonvich, edhe pse Rada ka shkuar tek molla e kuqe është prej regla duke qeshur me nota humori dhe ironie. Nga në titur fituese Big Brother VIP tregoj se pas përfundimit të spektaklit, në këtë reality show do t'i kushtoj kod nënës e saj, duke kaluar pushimet së bashku, ndërsa më pas do t'meret me disa projekte.